Që është platë gjithë truni dhe. Po. Tha? Po, tani ke drejtë. Qa bani mirë? Fakt, Rogerti, Ama, ai miri imagjinoje. Unë jetoj ma fund. Shyqyr që nxori një më në fund, një. Sa gjeloz janë. Po tanë kola dhënë në më një tropojs. Cilë nxori një? E di veti. Ato dalin vetë, o shok. Që Sa gjeloza janë. Po pra ato janë. Kam nxjerr Kristin, pra, se këtë thotë. Edhe këto. Po pra, se i mora unë. Atë trofe e du unë. Kristin e, Kristi iku vetë, se Kristi sot do. Dhe ishte nana. Jo, ishte nana. Sot të fletë gjumë, atje do të ishte në gjumë. Pa le, se Kristi ishte djali zgjut, po që të bojë, se ishte, Po, fiks. ishte fëmi. Kristi, kise... Shumë e vërtet. Dhe fli qomë. Përfundimisht, ai e parashikoi loja kështu edhe se duhet do të vetën, pa skuadër. Kristi e kishte. Nuk mbajti një Po pra, support. po nuk mujte me lujt ai. Ai nuk u tregu me bashku shtëpit. Ai nuk u tregu Ai su tregu i zgjut. Edhe jeta s'është ashtu. U si tregu i zgjut se nuk gjeti një partnere si puna jote. Që ma, ajo malla, se vret trunin a. Është krusht, tash jo boro Gerta, më që në nga Juela, ashtu të kishe marrë një të fortë, edhe shive që bosh. Aty e ke gjithë support, mos tjetë ajo. E pati Krusiten. Po Krusita ishte artist të vlla. Krusita sa e që... Shi qa po të Krusita, unë të isha qa zoni ke, qa syni ke, ajo që este pasaj, u qo sajte nga Kristi vjete ke unë. Kush je ti, mortal? U mos u merr me artistlikun tim, o tani. A kupton? Mos u merr se si ke dëgju këngët e mia jashtë, as nuk i njeh njerëzit me cilët punoj jashtë. Mos u merr me artistlikun tim, po të them. Si këngëtare, jo, më lene këngëtare, Po jo, po ishte artiste. Ore ti bravo qoftë që ti ke arrit ke arrit ke arrit ta zbusish këtë njeri. Po jo, që merr ta dhuroj. Te, ta kom falë me jakoj Tani. O, a bun se kam muzë shpërnime, vlla, e. Ky zotri.